Atëre, do të jem me kolegen e Sion Akonomi, ajo po ndjek më nga afër këto zhvillime, një prani e shtuar sigurisht e medjave për të përcjellë se çfarë ndodh në seancën sot, ku në fakt pritej që majoranca të miratonte me votat e tyre ndryshimet në rregulloren e kuvendit për afatin sa i takon deputetëve të cilët shkaktojnë dhunë dhe kaos në parlament. Rikujtojmë këtu që një pjesë e mirë e deputetëve të opozitës janë të përjashtuar për këtë arsye, këtu Sali Berisha dhe deputet të tjerë të cilët ndodhen në ambientet e jashtme, janë me këtë mas, po gjithsesi ata nuk po lejojnë që edhe kolegët e tyre të majorancës, deputet apo edhe ministra, të hynë në kuvend, duke u përplasur kështu edhe me efektivët e gardës. Shohim ministrin e drejtësisë, zoti Manja, ka të tjerë ministra të kabinetit dhe kam kolegen Konomi. E Siona, na thuaj pak për situatën, çfarë po ndodh aty, sepse me sa duket dera jashtme është bllokuar apo jo? Do të ketë një hyrje alternativë për ministrat, deputetët e majorancës? Siç po shikojmë nga pamjet, janë 13 deputetë të përjashtuar të Partisë Demokratike, më në krye Sali Berishën, Gazmend Barë dhe një sër eksponentësh të cilët kanë qenë aktor kryesor të seancave bllokuese të shkuara, të cilët edhe pse janë përjashtuar sot, kanë ardhur përpara sallës së kuvendit dhe tentojnë të hyjnë brenda. Gazmend Bardhi i pyetur për këtë çështje se pse ka ardhur sot në seancë kur është i përjashtuar, tha se kanë kaluar tashmë 10 ditë nga përjashtimi i tij dhe se majoranca ka bërë manipulime datash për t'i lënë ata jashtë edhe kësaj seance plenare. Ka patur që rreth një orë tashmë konfortime fizike, nuk janë lejuar për shkak të situata të hyjnë as deputet që janë përjashtuar, as deputet që janë papërjashtuar. Madje, siç mund ta shikoni nga pamjet, nuk jale, kanë mundur dhe nuk po mundën të hyjnë as ministra dhe deputet të Partisë Socialiste. Kjo për shkak se Garda Republikës ka rrethuar derën kryesore dhe përfshitet derën anësore nga mbas, e cila është bllokuar për të mos lejuar hyrjen e deputetëve të përjashtuar të opozitës, po në këtë mënyrë nuk po hyjnë dot as socialistët dhe as ata opozitarë që janë të papërjashtuar. Nga tentativa fizike dhe përplasjeve Garda Republikës është thyer edhe xhami i derës kryesore të kuvendit, ndërkohë që kanë tentuar të hyjnë disa socialistë, kanë hyrë në fakt ata që kanë ardhur më herët nga dera anësore, por edhe andej kanë shkuar më vonë deputet të opozitës dhe ka kërkuar të hyjë dhe atje. Në këtë mënyrë Garda Republikës e ka mbyllur dhe atë derë. Aktualisht që po flasim nuk ka filluar seanca plenare sepse brenda nuk ka ai deputet socialistë nevojshëm sa për të bërë të mundur kuorumin. Pra duhet të ketë 71 deputet të paktën që seanca të nis, por kjo nuk është ende e mundur. Partia Socialiste i ka ftuar deputet të saj dhe ministra që të afrohen në sallë sepse Garda Republikës do të krijojë një korridor kalimi për ta, por kjo nuk ka qenë ende e mundur dhe seanca nuk po fillon. Seanca. Po, cila është arsyeja që nuk është e mundur? Esiona, nuk kanë bërritur. Ka vetëm një dokument për të miratuar. Ndryshimin e rregulloreve të kuvendit, një ndryshim i bërë nga Partia Socialiste që synon që përjashtimet të mos jenë më me maksimumi 10 ditë siç është tani, por me një muaj ose 2 muaj nëse kryen vepra të përsëritura dhe më të rënda. Do të nis apo jo seanca si bëra të nuk mund ta them dot me siguri për shkak se thash numrat brenda në sallë nuk mjaftojnë dhe duhet parë nëse Garda Republikës mund të arritë të sigurojë një kanal hyrje të opozitarëve të papërjashtuar dhe të socialistëve që mund të bëjnë të mundur lejimin e fillimit të seancës plenare. Është duke mbajtur një fjalë edhe zoti Berisha që është i përjashtuar, ka patur sugjerime që ai të mos rrijë aty, të titi kanë kërkuar të mos rrijë aty sepse është i përjashtuar, por zoti Berisha ka thënë se ai është i përjashtuar, por ka ardhur se dëshmitar i regjimit Edi Ramës, nëse mund të ndjekim pak. Po, jemi drejt për së drejti nga ambientet e jashtme të kuvendit të Shqipërisë, ku është kjo situatë, deputet të opozitës, ata të përjashtuar për jo vetëm, duke përplasur me efektiv të gardës, tentojnë të hynë brënda në sallën e kuvendit, po një kostisht, po lën edhe pa hyrë ministra dhe deputet të majorancës, pasi si shta dhe kolegja e Sion Akonomi nuk është arritur kurumi nevojsh, pra duhet 71 deputet në mënyrë që të nisi seanca, ku ditë në sot me një ndër çështjet që pritet të zhvillohet është dhe miratimi me vota e majorancës për ndryshimin e rregulloren e kuvendit sa i takon zgjatjes së afatit të përjashtuarve që shkaktojnë akte dhune në kuvendin e Shqipërisë. Jemi të hyra kryesore, deputetët kanë thyer një nga xhamat të hyrjes kryesore, kjo ka detyruar efektivet e gardës që të jenë në gatishmëri të plotë, ata do të krijojnë një korridor në mënyrë që të hyjnë deputetë të tjerë apo edhe ministra të kabinetit qeveritar, por deri në këto momente nuk është bërë mundur
afrimi i të gjithë deputetëve dhe ministrave. Po, Esiona, nëse mund të më thuash, për çfarë arsye nuk është bërë mundur që të jetë ky numër të paktën nga ana e majorancës për të hyrë në kuvend dhe pastaj që efektivë të gardës të mundsojnë nëpërmjet korridorit. Flamur Noka dhe Aslan Dojgjani dhe Jusuf Çelaj ndaj socialistit Ilir Metaj deputetit. Sjeni far burri. Vjen or burr. Ora, mos basi ka kësër, orë burë. Jena në punën tonë, jena në punën tonë, dhe. Hajde për hapit tërë, nuk pash. Nuk të shofë si njëri, të shofë si karton, nuk je njëri. Të shofë si karton. Dhe e burë të si. Dhe e burë të një, dhe një. Si që mund të shikoni dhe si që mund të kuptohet nga dialogu mes dy ligjvëndsve, është kërkesa e deputetit socialist për të hyrë në sallë duke thënë së është duke dashur të hyjë në sallë dhe kjo sjellje e opozitës po shkakton bllokime edhe të socialistëve, ndërkohë që Flamur Noka duke replikuar. A ka mundësi të shofunte veta, mos më thuaj. Mirë, po mirë, përsa apo? Si pse? Çfarë është kjo? Ndërkohë rriçi deputet. Ore. Është kërkesa e Ilir Pendavinjit, deputeti i Partisë Socialiste, për të neutralizuar këtë lloj komunikimi me tona të ashpra, edhe me konfortim fizik mes deputetëve. Të gjithë po të hynë. A ju duket normale ju kjo? Që vini e flisni këtu? Vetëm i pyet kam. Ju duket normale kjo këtu? Ne kemi një orë këtu. A pra? A pra? S'është vetëm kjo këtu. A shtet normal duhet kjo këtu? Shifen, shifen, ja. Se i duket zotrisë kur pengoj unë, shifë kush pengon. A e shifni. Respektoj, ama se kap me dora, respektoj. Më qketje i avokati. Unë jam në punën time, duhet hynë në punën time, popullim ka votuar të hy brënda. Nuk nga votuar të më lërë linda jashtë. Këta nuk ja, këta janë rojet ligjit, nuk janë rojet lindës. Jo, i respektoj shumë. Ne i respektojmë si janë punëtorë, e vërtetët. Po këto po bëjnë një vepër penale, në mënyrë të kundraligjshme pengojnë deputetët që janë votuar nga qytetarët me imbrana në kuvend. Po pse garda është kjo? Po edhe në kotën verës është bëgë shumër. Deputetët në salë votojnë, nuk të ndezin zjarë. Dhe shumë ka qenë historia. E tjerë, e, o, ti, deputetit nuk trajtohet si amik. Po e trajtohet si amik, do t'ja përgjigje si amik. Ti nuk t'i gjohë, një minut, një minut. Ti nuk e di se një ri që ka bon pësëja, këtu ti i ri. Po, jo, ti ka arbon ti, ti nuk e di. Nuk e trajtohet kur deputetit kështu. Po, pra, ma kesh, ta kanë hedhë nga i ty mu se kemi hedhë. Po, ne, kur kam qenë me ju, kemi bu ma kesh. Shtetë është ky. Zvarri morëm njerës t'i vramë bulevard. Shtetë është ky. Jo, pra jo, ne i qitëm, unë kam qenë me ju. Kur ke qenë aty edhe... Po, pa, kemi bërë... Ore, po, ne i qumë njerëzit atje, ne i qumë njerëzit atje. Kemi po ma keqë, zvarë kemi, me gru këtaj kemi raftu. E tanis në lonë me himbrena. Qa boni mërë? Po, ju vetë duhet në ngritë zonin në dha. Si bora është një apel i Aslan Dojgjanit, i cili ka patur një të shkuar me Partinë Socialiste dhe kujton 21 janarin, duke akuzuar Partinë Socialiste se ka bërë më shumë dhe më keq në 21 janar, duke rrahur oficer të sigurisë dhe duke kujtuar atë ngjarje, duke bërë përgjegjës Partinë Socialiste, por ka marrë replikën e vetë socialistëve, të cilët i kujtojnë se në atë kohë ishin duke... Ndërkohë siç mund ta shikojmë, Flamur Noka është duke shkuar në derën tjetër për të penguar hyrjen atje të opozitarëve. Dhe për më falni për të penguar hyrjen e majorancës, e cila po tenton të hyjë përmes derës anësore që përdoret zakonisht për të hyrë gazetarë dhe për të... Do të shohim nëse kjo është një tentativë apo jo e suksesshme. Me sa duket përdorja e këtij momenti nga kuvendi për të futur aty administratën dhe gazetarët, po shikohet si një mundësi nga opozitarët për të hyrë brenda ose për të penguar hyrjen e socialistëve, siç e thash, deri më tani mungon korumi për të nisur seancën plenare dhe dyja palët edhe Partia Socialiste që kanë ardhur me vones, po edhe opozitarët të përjashtuar ose jo, po përdorin çdo mundësi për të hyrë brenda në sanën plenare me qëllime sigurisht të ndryshme. Ndërkohë që Sali Berisha vazhdon të endet në borrin e kuvendit, duke vëzhguar të gjithë të situatë që për socialistët përbën edhe arsyen e vërtet. Pra për shumicën e socialistëve, arsyen e vërtet se po bëhen të gjitha këto
lidhet me procesin penal ndaj vetë Sali Berishës, gjë që prej tij dhe ata që tyre që e mbështesin nuk pranohet. Pavarësisht e ndjeve nga njëra derë në tjetrën, siç mund ta shikoni. Siç mund ta shikoni nga pamja, Zoti Berisha qëndroni distancuar duke vëzhguar të gjitha situatat, edhe pse Flamur Noka është iniciatori i provave të reja, prova të cilat por ku janë duke u drejtuar tani Esiona? Po tentohen edhe nga një dera në S. Po tani po eksplorojmë të gjitha kanalet të mundshme ku mund të gjendet një derë. Disa dy raste nuk i dim fakt, sepse është hera parë që po eksplorojmë mendimin e kamerës, po shkojmë në një kënd tjetër, zakonisht kur i sistemi i sigurisë kuvendit nuk jam e sigurt nëse aty ka apo jo. Pas ka një derë edhe aty të shohim nëse Garda Republikës ka marrë apo jo masat për ta parandaluar datë derë. Sali Berisha shkon pas Flamur Nokës edhe në këtë rast. Mendimin e operatorit do të shohim se si Zoti Berisha është duke tentuar një derë tjetër. Një ide që e kishte në fakt Flamur Noka dhe është duke e provuar Zoti Berisha. Por që nga një tunel shumë i vogël në fakt, por është e pamundur për të hyrë. Ja deputetët socialist për të hyrë brenda seancës plenare të paktën sipas deklaratave. Më fal, është ajo pjesa që ne shohim në kamera si mundësi nga opozita për të hyrë në ambientet e kuvendit. Dritare e kaldajës. Dritare. Sipas kaldajës, ajo derë e vogël apo dritare është përdorur, po me sa duket kaldajat, është përdorur ajo derë e vogël apo dritare që është për të hyrë majoranca e cila ka bërë mundur nisi do se jo se antet plenar do të verifikoj këtë, por Flamur Noka do të duke të reguar se nga kanë hyrë deputet tjerë, por tani është e pa mundur. Duhet të theksuar disë. Si pas Gardës Republikës nuk kanë hyrë që aty, kanë hyrë në një derë tjetër, por gjelet pretendimi pa verifikuar. Me sa duket pas ka kuvendi më shumë dyrë se që mund të kemi kuptuar deri tani. Me gjitha të pretendimi, Zotit Noka nuk konfirmon nga Garda Republikës që thotë se nuk kanë hyrë që aty ligjvëndësit, por është një fakt që nuk mund të verifikojmë. Dritarin. E cila përfaqëson brimen e miu. Ky është fundi i parlamentit, narkoparlamentit të narkoregjimit e Diramës. Zoti Berisha, rreth një muaj më parë edhe deputetët e opozitës janë futur nga dritaret në kryesinë e kuvendit. A mendoni që janë normale? Jo, dritarja nuk është vrimë e miut, po është dere e burrit. Kur dritarja me këto më do apo jo. Ai që hyn nga dritarja ajo është Tarzan. Është dera Tarzan. Me sa duket dështon dhe kjo formë hyrje nga kjo pjesë e kuvendit ku është një deriçkë e vogël nëse mund të them për pjesën e kaldajave që po kthehen në pjesën kryesore po. Me sa po. Po kthehemi në pjesën kryesore për të parë nëse do të ketë të tjera tentativa, ndërkohë që e kam ende të paqartë nëse u krijua korumi i nevojshëm brenda seancës plenare për të nisur kuvendi, punimet plenare. Më duhet vetëm një minutë ta verifikoj këtë përmes telefonit. E sona, po ndërkohë, nëse mund të më thuash, deputetët e opozitës. Jo, seanca plenare nuk ka nisur. Janë vetëm mbështetës të foltores, të rithemelimit, pra të Zotit Berisha, apo ka edhe të Zotit Basha? Unë kërkoj të ndjes, po unë nuk e shoh asë Zotin Basha dhe asë në jëmë mbështetës të tijin. Ndoshta për shkak të rëmujës mund të kem humbur diçka, por nuk po shoh asnjë nga ata pak deputet, rreth 10 deputet që mbështetin Zotin Basha dhe që nuk i kam parë tjenë në seancën plenar. Zotin Basha jo, se ta i duket kur vjen, me gjithë parakalimin e ti, por nuk kam parë as deputet tjerë që ata e mbështesin. Duhet të presë të shohë nëse brenda seancën plenare mund të kenë hyrë më herët ndo një deputet që ata e mbështet. Gjithsesi këtu janë dhe alat, partia e Liris dhe alat të tjerë, të cilët po ashtu nuk kam mundur të hyjnë seancën plenare për shkak të situatës krijuar, dhe po ashtu edhe nën kryetari kuvend Agron Gjekmarkaj, që tashmë ka një pozicion të papërshkrueshëm lehtë
por që duket që nuk është më për krahbashës. I cili sërish nuk po hyn dot në kuvent dhe her pas herë deputet i kanë kërkuar ndihmë që të komunikojë zonja Nikola për të lejuar të paten deputet të papërjashtuar që të hyjnë seancë. Tani, më thuaj diçka, kur në një farë mënyrë ishte i pritshëm ky skenar, sepse po shohim për shumë javë rreshtë deputetët e opozitës bllokojnë punimet normale të seancës. Kemi parë miratim buxheti apo çështje paketash fiskale, nuk e di që mund kalojmë seanca me 5 minuta sapo ngrihet kartoni i jeshile dhe përfundon, nuk ka diskutime dhe asgjë tjetër. Tani më thuaj pak, nuk mor parasysh të paktën nga kuvendi për të ardhur më herët deputetët e opozitës kushdo, ata që janë papërjashtuar apo edhe ministra dhe deputetë të majorancës për ta nisur këtë seancë më herët në kuvend, duke ditur që kjo ishte e pritshme? Kam përshtypjen që kjo nuk mund bëhet se ti nuk mund të fusësh në mënyrë selektive disa deputetë të njërës palë apo të një pjesë të palës tjetër për të krijuar një seancë plenare. Njoftimi është publik, është i paracaktuar dhe nuk mund të niset seanca po themi në befasi për të gjetur në kushtet papritura të tjera. Pra, kuvendi detyruar të rrasë të gjithë në një orar të caktuar, gjatëtor përpara, sipas rregullores së kuvendit bashkëmarrëdhënien e ditës ta njoftoi, kështu që nuk mund të mbajë seanca surprizuese. Arsyeja pse sot nuk ja dalin dot të hyjnë të gjithë socialistët apo nuk ja dalin dot të hyjnë ata opozitarë që janë të papërjashtuar është sepse garda ka bllokuar derën për të mos lejuar të hyjnë përjashtuarit, sepse nëse kordoni gardës çahet, atëherë hyjnë të gjithë, ata që janë përjashtuar, edhe ata që kanë të drejtë të hyjnë seancën normalisht. Tani po shohim që dera është e hapur. Dera është e hapur, por jo hyrja, sepse Garda Republikës fizikisht është duke u përpjekur që të ruaj kordonin e sigurisë në mënyrë që të mos hyjnë deputetë të përjashtuar. Megjithë këtë aktualisht që po flasim, unë nuk po shoh deputetë të Partisë Socialiste që të jenë ende jashtë duke pritur, ndoshta janë duke pritur në një korridor tjetër sigurie, por nuk po shoh ata që i lash këtu pak më përpara kur po ndiqa flamurnokën në një kënd tjetër, nuk po i shoh ti këtu. Kjo do thotë që kanë shfrytzuar momentin që Sali Berisha dhe flamurnoka u drejtuan hyrjes së Kaldajës për ta shfrytzuar këtë moment për të hyrë apo ose në një korridor sigurie tjetër, nga zona që njihet si Kalaja e Tiranës dhe kur ka parë të një korridor sigurie që është ndonjëherë situatë të jashtëzakonshme për të nxjerrë të sigurt lëvizjet, ndoshta ajo rrugë është përdorur që ata të hyjnë, por gjithsesi për sa kohë seanca nuk ka nisur, nuk mund të them me siguri që ata kanë hyrë apo jo në seancën plenare, sepse po të kishin hyrë, do të kishte nisur seanca pasi nuk pritej asgjë më shumë se sa formimi kuorumi dhe hedhja në votim e rregullore së re, rregullore e cila siç ne thamë përpara, parashikon që të jap fund këtyre situatave të tilla, një rregullore që çdo deputet i cili kryen akte të tilla, godet një koleg apo hedh tymuese, kapsolla, dëmton pajisjet e kuvendit, përjashtohet 1 deri 2 muaj, çka është një mas shumë e fortë dhe që synon të dekurojë të tilla sjellje pavarësisht nëse do ta bëjë apo jo efektin një masë e tillë. E Sjona, në fakt, seansa brënda salës kuvendit sa po ka nisur, po, dhe unë do doja i që të shkëputemi pak bashk për të shkuar në mjetet e brëndshme për të parë se qëfar përndodhë aty.